Shkollat e mesme Orse Nikolov, Nikola Karev, Josip Broz Tito, Rada Jovçevski, Korçagin dhe Boro Petrushevski janë zbrazur plotësisht nga nxënësi dhe stafi, pasi nga MPB njoftuan se shkollat kanë pranuar email kërcënues për vendose të bombave në objektet e tyre. Sot në sektorin për punë të brendshme Shkop, është raportuar se në adresat e malit të 5 shkollave në Shkop, është dërguar kërcënim për bombë. Me njerë pas marje së kalzimit, nga efektivët e policis janë marë masat për evakuimin e sigur të shkollave dhe po vion kontrolët antiterroriste dhe po meren masa për zbardhjën e rastit. Nga SPB Shkup, informojnë se më njëherë pas marje se paralelimit për bomb të vendosur, punjonisit e policis kanë marë masa për evakuimin e sigur të nxënësve dhe stafit mësimor. Gjithashtu po kryen kontrolët antiterroriste dhe po meren masa për zbardhjën e rastit.